Miqtë të dashur të emisionit 06 Live, kemi të ftuar drejtoreshën e shkollës si dhe festivalit të këngëve për fëmijë Arta Haziri Nuhio, ku ka ardhur në studio në 06 Live për të na shpalosur sukseset e pandashme të shkollës dhe festivalit të këngëve për fëmijë Mollkuqet. Përshëndetje Arta. Përshëndetje. Mirë se na erdhe në emisionin 06 Live. Mirë se u gjej dhe urime për emisionin dhe shumë suksese. Arta, fillimisht është nata e fundit e vitit 2017. Mundesh me na tregu sukseset e shkollës, festivalit, edicionit që është mbajtur i 4-të Mollkuqet për të na shpalosur sukseset e juaja? Po, pa tjetër. Këtë vit, festivali Mollkuqet e shënoi domethënë edicionin e 4-të dhe mund ta them që sukseset kanë qenë të shumta. Sepse po ashtu në këtë vit në festivalin Mollkuqet, kam pas mundësi përveç talentëve zërave të ri, që kam performu në skenën e Mollkuqeve, kanë qenë një risi ku i është bërë disave ftesa për në festivalin internacional Tralala në Maqedoni, ku atje është një garë shumë e fortë dhe janë prezant rreth shtete. Ato që ka dua ta cek në festivalin tim Mollkuqe si një sukses, është se me të vërtet, festivali ka arrit me pas një jehon dhe e falemderoj s'pari jurin, se juria është ajo që i jep festivalit imazh, sepse është një juri shumë profesionale dhe shumë korekte, ku fituesja e festivalit tim, që ishte Ana Kodra, që e rëmbeu çmimin vendi i parë, përfaqësoi edhe gjithë shqiptarinë në Eurovision Junior në Norvegji që është në mbajtje. Dhe me thonë, aty unë jam di shumë krenare me jurin, sepse për deri sa një fituese një festivalit që del prej Mollkuqeve të Kosovës, shkon dhe për përfaqëson Shqipërinë, Kosovën, e kudo ku janë shqiptarë, trojit shqiptare, fëmijë shqiptarë, me një festival të madhë, si është Eurovisioni, me të vërtit ka qenë për mu shumë nderë dhe krenari. Edicioni i 4, dhe me thonë, gjithmonë para se me fillu shpalljen e konkursit, ne i vendosim si staf disa kritere, ku janë kënga të jetë teksti këngës, të jetë me karakter nga bota e fëmijeve, kënga të jetë jo e publikume në festivalet, në televizionet e tjera, po të jetë premier për festivalin Mollkuqe. Po ashtu, kriter tjetër është edhe që teksti fëmijeve të jetë sa më edukativ dhe të lënë mesazh tek fëmijët. Sepse rinora është pak në kote, sa që më është pak një trend ndryshe i gjeneratave të reja, po në gjithmonë jam asaj që të qëndroj këngës edukative, këngës që lënë mesazh tek fëmijët që këndohet librit, nënës, dashurin ndaj kafshëve, dashurin ndaj shoqërisë, motrës, vëllait, do me thonë gjithë ato që rrethojnë çdo ditë jetën e përditshme të fëmijët. Falimderim shumë i madh shkojmë për mbështetësit e mitë festivalit, ku janë në, si sponsor që ka, e kam general, është pronari një kompleksit të bukur në Gjilan Vali Ranj, është femi, po se aty edhe mbohet festivalit, dhe me thonë fatë mirësisht është a i njeri që besoj idejen dhe punën time, dhe është njeri që ma kam mbështet nga edicioni i parë, por në këto dy vitet e fundit, për mos muan, ku edhe komuna për endoa një piesë, për me mbështet Mollkuqet dhe po ashtu kam edhe sponsor të tjerë si Ëmbëltor Jakimi, janë shumë një biznes i vogël, po me një zemër shumë madhe, ku kanë dhuru dhe torte për ditëlindje për garusë tonë, po ashtu është edhe Gorenja, ku kanë do gardero për çmimet që ndo speciale, vendi pari, dyti dhe i treti, dhe i publikut, ka ndo gardero për ata nxënës, dhe gjithë tjerë, nëse dikone e këmë harru, më përgjësi e shfrytëzoj rastin, mi falemderu, sepse janë fëmi që me të vërtit meritojnë me i mbështet, sepse ata janë ardhëmëria e vendit tonë, dhe ne duhemi gjithë, kur është në pytje fëmija, t'i hapëm zemra tona dhe t'i mbështesim ata sa ma shumë. Arta, me të vërtit, mua më vjen shumë mirë për festivalin tuaj që jap mundësi talenteve të ri, artista me shpall veten, jo vetëm Kosovë, por edhe mbar Kosovë, jashtë Kosovës, siç kanë qenë në Maqedoni. Është parë edhe është
flit edhe për një festival Malta dhe Malta Singer, cilën ka marrur pjesë. A mund të shmena përshkru pak artistët të cilët ka marrë pjesë, sa ju ka vyt puna, sa një angazhu për artistët të cilët ka marrur pjesë të kjo festival? Po, Rinura, unë në festivalet komtare, këtu në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, gati se që 6 vite jam jashtëzakonisht aktive në gjitha festivalet. Dhe më thonë, në gjitha festivalet, unë jam kompozitore, tekstshkruese, po besa e kam edhe një kolege time, Mirvete Bucoli, që bashkëpunoj për tekste. E kam orkestruesin tim, profesorin Qazim Kryeziu, që punon, është orkestrues shumë i mirë, Agoneziri, Besart Berisha, Defrim Beluli, këta janë gjithë kolegët mi që bashkëpunoj. Dhe fatmirësisht, puna e mirë që është bënë, gjitha festivalet këmëtare, nxënës të Mollkuqeve kanë arrit të jenë nxënës triumfus ku kanë rëmbyt çmime profesionale. Dhe puna që e kanë bënë angazhimi jemi pandalshëm, mu arrita të dalë të prikë edhe festivalet e skenave ndërkomtare, që është për mua një sukses shumë i madhë, sepse në shtetin Malta, Kosova merë pjesë për hertë parë. Jam unë ajo që e qova Kosovën, të garoj me një edicion të tilë. Është festivalim Malta Singer Fest, që është mbajt këtë vetë, do me thonë, para 2 mujve kemi qeni, kemi përfacu Kosovën, dhe muj me thonë liris që ka qenë një ndër eksperiencat e mija matë mira. Ajo që unë jam di shumë e privilegjume dhe një kosisht edhe emocionume, është se kur edhe moderator të festivalit e thanë se këtë vetë në festivalin tonë është diçka një risi shumë e madhe. Dhe unë po e presë se qka po thot, ta është Kosova një shteti vogël që në ka ardhë me dy talent shumë të mirë dhe po e përfacën shtetin. Atje kanë qenë përfacus të që e kanë përfacu Kosovën Edisa Ameti, është një nëzënse ime në Mollkuqe, po që vjen nga Preshiva. Me këngë? Këngë të kanë qenë tri këngë. Dy këngë janë në gjunë anglezin, ndërsa një është në gjunë anë, gjunë tonë. Dhe po ashtu ka qenë edhe Ilda Nuhiu nga Gjilani që ka përfaqësu Kosovën e Malta. Jo mundu ta rëmbej një talente nga Preshiva, sepse ka shumë talent Preshiva dhe pak është kam bet, fatkeqësisht kam bet e lënë pas dore, sikur në aktivitetet e fëmijëve, në gjitha aktivitetet tjera, kështu që gjithmonë mundohem ta jap edhe një kontributimin edhe nga ajo pjesë. Këthemi pak të këfestival edicioni 4, përmende me heret, deshtu me ditë sa garus kanë qenë atë dhe sa qmime, juria, si ka qenë përzgjedhja, a ka qenë vetë një ditur, apo ka pas edhe ditë shumë ta për të zgjedhur fituazet? Për në Malta? Jo, për këtu në Gjilan të këtë në Ranqë. Në të Mollkuqet, okej, po para se me vazhdu, pytjen të ande, vetëm të kisha dosh me më dhonë hapsir, për me tregu edhe se ne, për herë të parë ishëm në Malta, dhe kemi arrit me i marë medalet e argjenta. Kanë fituar çmime? Kanë qenë në garë, mendova që kanë qenë vetë përfaqësues. 20 e diçka shtete, ku ka qenë një garë shumë e fort, ka qenë prezent Italia, ku e dim që djepi i operës është në Itali, dhe është normalisht që ne si Kosovë shpresojmë që të ardhë më të arrisëm në atë nivel kulturën, po që ka qenë gara, ajo është e kuptushme që ka qenë gara dhe emocion shumë i fort, po ashtu ka qenë Slovenia, Bulgaria, Maqedonia, Serbia, Malta, Ukrajina, Rusia, shumë shtete dhe ne arretëm me i rëmby, medalet e argjenta dhe falemderit Zotit dhe falemderit nxënësve të mia që arritën mundin që unë e bëra me ato të ma shpërblejnë. E, tash po kthehemi tek Festivali i Mollkuqet. Festivali i Mollkuqet ka lindë për mua si një voj që unë qytetit tim kam dashtë t'ja servoj një festival të tillë. Sepse është... është i vetmi festival në Gjilan? Jo, është janë edhe dy festivalet tjera që mbohen në Gjilan, por festivali Mollkuqet ka disa karakteristika që nuk i kanë festivalet në përgjithsi. E para është që duat të theksoj të festivali Mollkuqet sepse mbohet në një ambient të hapur. Dhe me thonë, zakonisht festivalet po mbohen në salat të mbyllura. Dhe mu, ajo nuk më ka pëlqy, kom do është diçka me siel tre, me një ambient të bukur edhe ku ashtu që është një kompleks aq gjigant dhe me një pamjet natyres shumë bukur si kompleksi turistik Vali Ranqë. Tjetra që unë duat të theksoj të festivali Mollkuqet është se është një skenografi shumë e pasur.
ku çdo pjesëmas që vjen nga rënë ndohet i kënaqur me performancën që sepse është një investim që bëhet në Mallkuçe çdo vit, nga edicioni i parë, i dytë, i tretë dhe i katërt, dhe çdo herë diçka pasurohet edhe më tepër edhe më tepër. Jam pak ndoshta edhe nga natyra që i shoh gjonat estetike dhe dua gjithçka që çdo vit të jetë më i pasur. Po ashtu i kushtoj shumë rëndësi edhe trofeve të jenë të punuara sa më bukur estetikisht që ato mbesin kujtim dhe ruhen tek ata fëmijë sa ata dikur do të rriten dhe në backgroundin e bagazhit të tyre do të mbesin ato kujtim për t'ia treguar të ardhmën fëmijëve të tyre, gjeneratave të reja që kanë qenë dikur dhe kanë shkenë në skenat muzikore. Arta, dhe ishtë atë këthejmë pak tek fillimisht, mirë ngarruesit në festivalin të Mallkuçet, ma ndej përzgjodhën këto dhe marrin pjesë në festivalet ndërkombëtare. Të konkurse. Po, po. Të konkurse. Kur si, hapët konkurse, po. Dhe me thonë, ka jashtëzakonisht shumë ka konkurencë të madhe për Mallkuçet, ndoshta pse edhe vetë festivali që është i tillë dhe është real, vlerësohet gjithçka reale, pikat janë, dhe me thonë, që juria profesionale i vlerësan janë shumë transparente, ku aty për aty krejt prindve, dhe me thonë, ju shkon edhe raporti i pikëve nga juria që si është vlerësu. Dhe fatmirësisht, e falemderoj kryetarin e juris që e kam kolegun tim, shokun tim të klasës, Fatoni Sufi, njerit këngëtarin e mirë njohur, a i gjithdo herë është shumë i kujdesshëm, si kryetari juris, e përveç tjerve që janë, dhe me thonë, po, gjithmonë një e zgjedi si kryetari juris që me pas gjithë shka në evidente. Pastaj, për në festivalet ndërkomtare. Përzgjedhja bëhet nga shkolla Mallkuçet. Zakonisht shkojnë më shumë nxënës që kanë punu me vite, që unë punoj me vite, se nuk mundesh t'japsh mundësin dhe të rrezikosh me një nxënës që sa po ka fillu kursin e Mallkuçeve, sepse ai do të fitoj një siguri, do të fitoj një shkollim muzikor, një teknik vokale, gjitha ato pastaj, nëse unë e marrë atë sinjalin e gjallë për që nëzonë si është aftësu dhe është profesionalizu në perfekcion për të shku në festivalin ndërkombëtare, unë ajo më ajo që i vendosi dhe e boj përzgjedhën cilë nëzënës du të shkojnë. Po, ka dhe nëzënës të ri, jo që zë ta kenë mundësien që të shkojnë. Gjithë nëzënës që janë ekip e Mallkuçeve, e shkollës Mallkuçe, kanë me pas mundësin të marrin pjesë në për festivalin ndërkombëtare, por që ata kur shkojnë atje do të shkojnë të fort, dhe me thonë të pregaditur profesionalisht mirë. Sepse është ndryshe të këndohet Play Black dhe është ndryshe përgjësia edhe emocioni është të këndohet në live. Tjetra që do është ta me theksu dhe të festivali ndërkombëtar në Maqedoni që është në bajt në Manastir, tralala, ajo është festivali i parë ndërkombëtar që mu mi ka hap rrugt për në Malta, sepse nga aty më është bërë ftesa në Malta. Se formati i festivaleve ndërkombëtare është se përderisa ti garan, krejt shtetet që janë prezent aty në juri, nëse ti dëshmon që po dërgon vlera dhe nxënës to kanë aftësi të mirë profesionale, aty për aty rinorat bëhet ftesa. Tash kur isha në Malta, unë ka marrë ftesë për në Bielorusi, në Sloveni, në Ukrainë, në Bugari, në Itali, prapë në Maqedoni, do me thonë, ka marrë shumë ftesat ndërkomtare, sepse nëzënës të mi, që kanë qenë prezent, do me thonë, kanë qenë në nivel të lartë, vlerësimi dhe ata i kanë, mu kanë drejtu si drejturish dhe mi kanë bo ftesat. Po. Viti 2018 do të ketë pun për gjithë të festivalit, gjithë të ftesa, do të atë kemi me vërtet pështirë për zgjedhjen e artisteve talentëve, dhe pse sa do pakin shumë punëtor, japi maksimalin e vetë, pa petë më duke që është shumë punë e madhe. Sa ja delni, base ju jeni edhe me profesion, muzikante, drejturish e shkollës Mallkuçet, aktivitetet e festivalit, ku gjithë dit në shohim që garusit e festivalit Mallkuçet marim pjesë në përgjirime televizioneve, marri në përfestivali si dëbore, rëmbin qmime, sa ja del me punu dhe mu kanë antat të në kohën më mirë me fëmijët, me artistët të rinjë. Unë them që punosh me fëmijë është bekim nga Zoti. Dhe fatmirësisht, unë e kam një ndjenjë të veçantë kur punoj me fëmijë. Një kusisht ndjenjë përgjësi në punë, një përkushtim matë, dhe po ashtu ndjej një knaci
pa parashikush. Më punoj edhe në gjimnazin në Lhajdinin, në Gjilanin, profesorish, e në zënzve të shkollës e mesme dhe i përshëndes edhe ata. Bile shpesh her ju flasë, kur në i her lazron, pse bre ju thëm ata ndonë së të mitë mëllku që vjenë shumë matë mirë se ju, se ju ndo një her po lazroeni, me shako, se dhe ata i kom shumë mirë dhe e kem një raport që këllqyshëm, edhe me nëzënës të shkollës e mes, me po ashtu e kom aktive dhe kurin e vajzave, dhe e kom trupën time artistike edhe në gjimnazin Zenel Hajdini, ku gati se që 16 vite përvoj punës si profesoreshe muzikës, dhe në gjdo fest që mbohet komtore, në qytetin ton të Gjilanit, na jemi prezent edhe me pikat e nëzënësve tonat e gjimnazit. E, sa i përket mëllkuqe, vaj shumë e vërtet dhe plot gjdo dit gati se më pysin, orta shumë aktive, ku pëmën me gjithë këtë energji. Atraktivitet. Është se, onë gjdo herë kur isha sukseset, rinora, qmimet, pjesmarjet e tyre, në për gjirime, mu jashtë zakonisht të mjopin jetë dhe mjopin dështë ta mu i me thune dhe force dhe energji, që për të vazhdu me ta rukëtimin muzikor që kanë fillu, e deri të moja e suksesit që ata kanë me arrit, besoj, sepse një dit gjithë do të mbureme dhe do të krenohemi me këta talent që i kemi, fatmirësisht që më na u ka dhonë mundësia ta është i preko me reskenat ndërkomtare. Viti 2018, prap ka me qenë për mu një vet që maksimalisht kam e punu me nëzëns të mëllkuqeve, fatëmirësisht tani mëllkuqeve ju kanë bashkan gjitë, ju vetëm nëzëns nga qytetit Gjilanit, kam nëzëns edhe nga vitia, kam e irëtën një këngëtare shumë, që premton shumë për skenën muzikore, Djel Zanuhiu, po ashtu. Djel Zanuhiu, kemi pasur rastin po, takim në studio për program festiv. Më vje shumë mirë, Djel Zanuhiu është edhe soliste në festivalin tim mëllkuqe, dhe është një soliste po ashtu shumë e talentuar, po ashtu kam nëzëns edhe nga Preshiva, dhe më thonë nga Ferizoi, e kam nga Prishtina, është kjo puna ime tash që jam të e bon kove të fundit në për festivalin ndërkomtore dhe kanë zans që kanë talent, por nuk e kanë pas mundësin, një menager nuk e kanë pas stil që ti dërgojnë për ato festivale dhe ta preken edhe skenën ndërkomtore, se normalisht djetë që përfitimet janë matë mdoja, se në festivalin në Sloveni tash që keme shku me garu, vendi i por përveç kupës arit, dhe me thonë, arrit me marë edhe një shumë të materiale deri në 1000 euro. E nuk jam pak për një fëmi, nëse arrit me marë vendin e parë dhe ta arrit ta merat shumë, se ajo shumë do t'i shërbej për projektet artistike që ai fëmi me ndonë t'i realizoj, sepse është nështë e keqe me thonë fatkeqësish për institucionet tona, se nëzënst fëmijët pak përkrohen në këto evenimente. Unë sot duat të theksoj që në Malta kam shkuar me shpenzime vetanake, po ashtu edhe në Maqedoni, kam shkuar me shpenzime vetanake, por që kam pas edhe një sponsor, një njeri ardashës, kur e ka kuptu projektin që vëllëtarisht ka dashme në ndimu një piesë materiale shkurjes tonë, sepse atje rinora janë hargjimet më ndryshet se në Kosovë. Në Malta është vend turistik dhe normalisht që kushtojnë biletat, aeroplanit, akomodimit, gjitha to, dhe me thonë që ne kem nevoj për një mbështetje matë madhe institucionale, fëmijë tonë si dhe mësë. Në shpresojmë që komuna ka me pas parasysh, ka me pa që kini mbështet, do të njubi mbështetja. Komuna ta shtë ishëm frike patëm rastin, po besoj, e patëm rastin ishëm tëftuar nga kryetari komunës Lutfi Aziri, i cilin aftoj për sukseset e shëmta të mëllkuqeve. Edhe për fatësimet. Po, edhe për fatësimet dhe nga zyrja ati, ajo është zëtu që sotë tutje, gjdo ftesë që do t'i bëtë shkollës mëllkuqe, për në festivale ndërkomtare, sa do ka mundësi komuna një pjesë, do të mbështes. Kështu që ne do të adresojmë kërkesat edhe do të presim për një mbështetje matë madhe. Arta, me të vërtet në ndihemi mjaftë mirë edhe shumë krenar që ka rritë festivali Mëllkuqet, shkolla e Gjilanit, me rritë, duke i parë e thona që është shumë fështirë, me rritë festivali ndërkomtare. Tani vetëm vëshpërshitë që kini edhe ftesa dhe 7 ftesa për shteteve të tjera, besoj që është një punë shumë e madhe për të bërë edhe më shumë. Ne vetëm jemi gati në minutat e fundit të emisionit të 06 Live. Për fund, kisha dashti me i mbështet me atë një mesaj
gjithë aty në artistave, talenteve të ri, të cilët edhe pe zbardhin fëtyrën, pe tregojnë shtetin tonë, përmes festivalit të Mëllkuqe. Qka përmendon një hap një mesaj të gjithë fëmive tjerë, përveç edhe këtyne që marrën pjesë? Pa tjetër. Spori unë desha të falemderoj edhe njëherë prindrit, se janë prindrit ata që i mbështesin spori fëmijët për të vazhduar ëndrat e tyre. Fëmijët janë vetë bota rinur. Ata janë një botë, më i me thonë që jo e zbulume, gjithmonë janë të pa zbulume dhe gjithmonë i do të sa ma shumë të punoj me ta dhe për t'ja kuptu ëndrat edhe qëllimet e tyre. Unë i them çdo fëmijës sot nga kjo studio që të mirën me artë, duke e ditur se tani në plan programet shkollore është një plan program ma nxehtëshur për fëmijët. Dhe unë shpesh herë kam has kur një prind ka thonë që fëmija im ka shumë talent për muzikë, po jam duke e dërguar në kurs të anglishtës, në kurs të gjuhës shqipe dhe nuk po kam kohë me pru, edhe ajo është një gabim fatal që i bot një fëmije, sepse ai fëmijë gjuhën shqipe e mëson në shkollë, edhe e mëson edhe anglishtën, është ketë në regull një fëmijë me ditë me folë anglishtën, asgjë nuk ka të keqë, është shumë e mirë, por që kurset e artit du të dalohen, sepse nëse një fëmijë gjatë javës është mbushur, me stres ose me një energji jo të mirë, negative, është i vetëmi kursi i muzikës, këndimi, valzimi, instrumentet muzikore që e bënd të ndihën të lirë. Dhe me thonë, nuk e di sa prindrit e kuptojnë që kurset muzikore për një fëmi janë shumë të mirë se ordura. Përveç që e lirojnë stresin, përveç që a i fëmi ka e hekat energji negative që ndoshta e ka mrenda dhe na nuk e shohëm, as prindi, as ne mësim dhënësit. Dhe, po ashtu, rinora e fiton një vetë besim, një vetë qëndrim, se momentin që a i del në skin dhe shen një mos të madhe, a i prej aty vish fillon, e the një okull dhe e hek një farë frige nga vetja. Kam pas rastin me pas një nëzohën se kur ma ka pru prindi në kurs të shkollës time Mëllkuqe, më ka thonë që është shumë e zgjut, po kur në shkollë nuk e shon gishti. Edhe vetë edhe mësim dhonë si ka ardhë dhe më ka të regu që nguron, është vetë fëmi që nguron, beso që për tre muja i fëmi ka ndru komplet në personalitet, dhe tani është shumë ambicioze dhe saherë që ka nevojë dhe që ngishtin, sepse vetë skena ja ka impunu liria e lojës, e të këndimit, ja ka impunu që aja me pas atë vetë besimin dhe me pas qëndrimin e saj. Shpirt lirë, definitivisht. Falemderoj shumë për ftesën, për mundësien dhe shumë suksese edhe juve. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë me qenë pjesë e emisionit 06 Live. Tani vetëm është edhe përfundimi i vitit 2017. Me shumë suksese, ne urojmë edhe shumë suksese edhe për vitin 2018, edhe më shumë, edhe më shumë. Besoj që edhe vitet tjera do dëgjojmë 2020-ën, 2021-ën, të jetë edhe më stërmadhe, ku dhe këtë Kosova të jetë përfaqësim tek Mëllkuqet. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Dashur miq, pra kjo ishte intervista e zhvilluar me drejtoreshën e shkollës dhe festivalit Mëllkuqet nga Gjilani. Ne shkojmë me një blog të shkurtër marketing dhe kthehemi sërish në studio me programin tonë Festem. Qëndroni me ne.